kalzoj një rast të në bona kampioni Jugoslavisë në Beograd, edhe ishë ekipa kretë, vetëm unë isha shqiptar. Edhe ai treneri që ju bleti kretëve ka një burek, mu s'ma dham një burek me ungër. Edhe isha, s'ma dham, ndegradroj, po, ndegradroj. Edhe që ato pëtëm, kër ma dhane ofertën për me shku, Minerika. Se një burek me s'ma dham me ungër, e është. Edhe era te baba i ta që qështë më ka ndodhë, edhe baba bashkë u nërvëzua. E, kërë, shkova une, në parlament u konë, 93-ën u konë në parlament, edhe atërë u konë do piktimre politikanëve tonë, edhe këtë Maqedonë, qështë na iki ki djali atje, edhe ne duhet me këthy. Edhe qëta është aeroporti, që jo njerëzit gjallë, dukun 1.200.000 marka e kanë mredhë për me mjedhonë, për mu këthy. Si ofertë që të këthejesh në... Këthejna Maqedoninë, ta prezentoj Maqedoninë, edhe këmë tonë, kur një janë njetë. Pse? Mendon që nuk të ka vlerësuar që sa duhet Maqedonia? Jo, qaj boreki që të më ka donë, qaj qaj boreki, kur një asëm këthi këtu. Aha, kjo ka qajnë arsua? Arsua kresoru konë.